U rikthyem këtu bashkë në studio nga fillimi i emisionit para lajmërova Shpat Deden, i cili shumë i angazhuar gjatë gjithë këtyre ditëve sepse paralizon turneun e tij gjithandej me muzikën nga albumi i ri. I morëm pak kohë dhe e prënëm në studio me folë sa i përket gjithë kësaj linje të koncerteve që po pritet realisht shumë bukur. Përshëndetje Shpat. Tung Shpanda e mirë. Mirë jam, faleminderit shumë që jeni në studio sot. Faleminderit që më keftu. Gjete kohë sepse çu shtrëkova kohë gjatë angazhuar. Kohë shumë, tashim të përgatit për koncerte të tjera, katër koncerte që kanë met. Në kohën e transmitimit të emisioni vjen nesër, okay. Në Gjakov, mane vazhdojnë Mitrovic me 13, në Vushtrimet 14, edhe në Gjilania me 16, si koncerti fundit. Sa o realizuan deri tash? Deri tash në realizu 2, në Prishtin, edhe në Ferizaj, të atë në Adrian, atje, të dytë kërë në kalu shumë mirë, në të dytë ka qenë sala e stërmbushën, njerës kanë qenë fantastik, me një energji shumë të mirë, dhe dhe më thonë, s'ko mi haru korë, po shpresoj që dhe tjerat kanë me qenë gjajshëm. Po du më ndarë pikërisht të kësallat e stërmbushëra, sepse njështë dhe ju ka munguar, po mduket kjo muzikë, a? Diskutum pak para se mi hynë studje që... Nuk e di... Më mendja të fletë shumë, mendoj. Po është, du më thonë, mungojnë koncerte të tila, du më thonë, për momentin nëse do në me shku më përshëndru që ashtu në skene, kjo opcioni nëse me shku me gju filharmonin, që është shumë bukur, po e ka është diçka tjetër, ose ki shfaqe me shku me po në teatr, por muzikë pak më moderne në salë t'ilë nuk ka qa shumë edhe në fakt interesi për nuk është mu befasu, që ka dëshirë dhe interes për diçka t'ilë, përshka aksesor të organizohet në Prishtin, atër organizohet ke Jazz Festi, ma një okonë dhe Jazz Week, ka pas bende jazz në salë në gjajshme, ka pas gjithë shumë interes njerëzë për me shku me i po ato shfaqe, edhe, po për momentin është një boshlëk i këty në loj shfaqeve, dhe mu ka lindë idea mas pari prej dëshirës personale me bo muzikë në një qasi konteksti, ku është qetësi, nuk ka zhur, nuk ka me bo mua betë, nëse donë me në gju në gjënë, nëse donë me gju, dush me dollë jashtë, nëse folë më rena, njëhesh me një herë. Po më pëlqenë regullar. Edhe, kur është që kjo dinamikë, atëherë muzika shumë ndryshe dhe për tonë. Do më thonë, njerës të manina fillon me hi shumë a thellë në muzikë, edhe kryot një farë energjie shumë e bukur. Edhe më ka përqy shumë e kom provu mënyrën e tilë në një turnet tjetër që pa ta bo në 2018 në Tiranë, atë kohë me Armen Gjaferin, bashkë shtu ka qenë me performansat qeta, jo në sala teatrit, po ka qenë në vendet trashkimis kulturore, ku gjithashtu njerës janë ullë edhe dritat kanë qenë skenë. Pe atër kam pas dëshirë me bo që ashtu diçka dhe tash e kemi e këtë program të ri, të freskët, që kemi ndërtu me shumë dashni dhe me shumë punë me Visar Kuqin edhe Tomar Kuqin, edhe kam vendos me performu në sa ma shumë qytete që të mëj. Të ju falenderu Ministrisë të Kulturës të Kosovës, cila ka përkra këtë tërne, tirin e fundit, mu ka mundësu edhe me realizu. Ja, regjia dhe pëndimon me disa prej fotografive, për shqie që qetësia e plotë dhe njerëzit shumë të emocionuar edhe me dëshirë shumë të madhe për të dëgjuar. Tregon pak për emocionin, krasë kësaj qështjes artistike, për ndjeshti përmbushur i plotësuar nga... Që kjo është performansa të cila deri sot është ma përmbushësja për mu. Në thonë, i kom bo do vjetë në skenë, kom bo do vjetë për vojë edhe ja kom njësë me ditë shumë ma mirë që ka përdu. Paka shumë me albumin e tretë e kom definu që ka përdu në Kongë, në studio kërë shkoj, në Qizu, ata që më kanë dëgju për fillimit, kam ujtë me vrejt, në është tani ndryshem pak në albumin e tretë, edhe me qëtë performans e kom bot njëjtë në tashpo dhe me live performansën të eme, ku pak ja kom njësë miron fije cilë është hapsina jeme. Okej, ishte ideja jotja që kështu duket pjesa ku performanti? Pjete erët, ti ketë këto dinamika, po të regon pa për këtë pjesë. Po, tash... E shojnë plan të plot, lutëm regjia. Edhe është frizoj rastin me i falenderu bashkë punëtor, dhe të ideja mas pari për me bo diçka me neon për mas, është Ersan Zimberit, drejtori të teatrit Gjilani, disilit kur i thash që përdu me bo koncertin atje si pjesë të turneut, ke shumë për kras prej fillimit, edhe më dha shumë energjit mirë, staf, dhe i ka qenë një pari që kom folë. Edhe ma nejmë tha, hej, thapë të spëbën e qështu me nëmë, këta e kena bo një me një shfaqë që e kena e shumë mirë, dhe ma kallon i denë. Ma nej, ajo është marë prej dizajnit që mu ka bo prej miqve të mitë e kompania Treko Artista, që ti falendore shumë, që e kam bo që tipografin, shumë bukur mu bo më qenë te për shumë, edhe ma nej na e ko marë tipografin për dy përpune, Ersoni më gallon një këshilë, këta më gallon një ndihme, dhe manina e ko mboqë ato, dhe ta shë kena këto që e marë e me qëmë një gjithë të atër,
edhe e ka zgjidh punën e skenografisë. Setupi është zakonshëm, a? Ja ka dhënë, shumë thonë, një vegës për cilën lidhen okay. krejt koncertet, se cila tash e ka këtë prapa viç atë dritë. U po përqenë shumë që përdo, këtë shumë thjesht me regullu. Okay. Duke qenë pjesë e medjes, unë tash e sa vite, kom e vrej mungesën e turneut, të cilët artistët e bëjnë, sidomos me muzikë live dhe shkojnë për vende të ndryshme, sa më afër adhuruesve, si e bën krejt bota. Po. E ka qenë kjo një strategjia jotja që të rikthehet ose të ipet fryma pak e muzikës live edhe e këtij stili, mund të them. Unë e kam dëshirë, domethënë, këto po e shohë si piknisje, për shkak se bukuria është çdo qytet, edhe i vogël i Kosovës e ka kanë sallë të teatrit ose shtëpi të kulturës, me skenë, me drita, mund është me bo këtë koncert shumë letë. E kështu që dëshira e më është me i bo këto gjasht një herë, po me lëmë fazën e dytë nështë ta në tarë dhe në afërt, me bo edhe në vende tjera, qytet tjera të Kosovës, gjithashtu dhe në Tiranë kam me bo. E kom transish me qëto, me servu muzikën teme në krejtë qytetit e Kosovës, për qash njerë sot ka që dinë me dëgjue, deri tash e kom po që gjitho qytet ka shumë interesim, se njerës kanë qef me dëgju diçka të bukur, me ulë, me pas një mramje që nuk e kam për çdo nat. E dyta është që është gjithashtu shumë e rëndësishme, unë jam të dokumentu krejt këto, si cilin koncert, me përkrajnë e miqve të mi në kompaninë Pixels, Florienti, që po vjen me bashkëpunëtorin e vet me Gjiru. Do të kemi një pasaport nga kjo... Jemi të Gjiru krejt këto koncerte, edhe në fund do të kemi një film me skena për këtëve e vartë, montar shëvoj, për mu pekom edhe transishme, me dokumentu që ta, me metë kjo manen arkiva dhe edhe ma përmbyllë, shme thonë, ma përmbyllë atë rrethin ku i kom të tri albumet me nga një performance live kualitetit nalt, dokumentu me edhe me video dhe me audio të kualitetit dhe matë nalt, dhe me thonë. Okej. Ke shpresë të gjenerata e rejë se qëfar duan nga muzika, ke shpresë të kjo muzika ndërshta që qëfar ti e bënë, ose si është ndërshta, si ishe dëgjuesit? Unë mundon është mësë me parajgjiku shumë, jem shumë i vedishëm që jena të jetu me një kohë tjetër. Gjeneratët e reja tash ekspozohen në tjetër muzikë. Muzika komerciale e kam rrinë një nivel që se ka pasë ma për para, e kanë zonë krejt hapsinën. Me gjitha tonë e nuk dërzona për vete, edhe gjitha kompesimi që do njerëz janë që i dëgjojnë muzikë pak ma të ndryshe, edhe nuk ka shansa me u mësë me mbet hapsirë për ndjenja të vërteta në artë edhe në muzikë. Dhe më dhe nuk ka shansa me u bo qashë komerciale që mësë me mbetë hapsirë për to. Kështu në kom gjithë që atë besem edhe në në tjetër e kom luksin që nuk jetoj veç prej muzikës edhe mu i mjali ju vetës me bo zgjedhje cilat nuk janë komerciale po cilat mu mjopin dishka tjetër, që është di pasuni këj tjetër. Atë kanë dimu kjo që mësë me bërra asë njerë kompromis, sepse ndështëta shumë këngëtarë gjanri tënde dhe që kanë dashur të bënë kështu ndështëta, pa bërë kompromis, shka kujtë ardrave, kanë dështuar? Po, më kanë dimu shumë, se unë dhe më dhe më kom tjetër profesion, komplet, unë shkojmë punë, kom tjetër punë, e muziken nuk është që nuk mbjen fitim, po nuk mbjen qash fitim sa me jetu prej saj, gjithashtu, kër ja nisi me bo ma shpesh dhe ja nisi me vrej që po mbohet pak si punë, ja nisi mësë me më pëlqy, nuk kom qef me upë që të raport që e kom me muziken, e kom shumë një farë djenje të postërt prej fillimit, është një farë ikje prej rutinës, ma jep një moment shumë bukur, edhe ma ka mundësu me taku njerëz dhe me kryu shoqni shumë thella, si qysh me muzikant edhe me njerëz në për Kosovë, në për botë, ku do që kom shku me muzikë, shtu që e kom shumë të shajtë. Pra ndaj, diçka që është postër, mu ka do këgjith e pa kuptimt me kanalizu kretit e pare, me bu shumë komerciale. Mu thjesht nuk më flenë, po gjithashtu, nuk i para gjykoj njerës që e bujnë qashtu se njerës du në me jetu dhe zhjën në mjërat e vjeta që shjetojnë. Po, du më ndalë pak të Shqipëria për mende dhe pra lemrove një koncert për ashtu dhe në Tiran. Janë më mirë Tirana në këtë pjesë sa Kosova, po si eshe? Këtë pjesë ndështë e punës muzikës të këti zhanri, ndështë e vlerësime më i madhi këti zhanri? Nuk di me gjyku kësen me tregu drejtë, se gjithë, dhe më thonë në që njëva te për i vlerësu më ramë qytetin ku jetoj, e par më ramë, dhe se s'pi vjen par më ramë, pi vjen shumë ditë më herët. Po që dash i vjen par më ramë. Edhe gjithë kënë ku shkoj, dhe më thonë ko, po kjo fenomeni muzikës komerciale që përdominan, nuk është veç fenomen lokal në Kosovë, është në ketë botën, dhe më thonë në ketë është fenomen global, e kësaj që e ka definu këtë gjeneratë, edhe nëse i këshyrë për shambull posterat e koncertave mainstream 60-ave, 70-a, këtë bendet, aty janë bende kulminantëve muzikë. Andru, do më thonë, industria komplet, për dalim për i tash.
Kështu që nuk e di, s'moj me boqat gra se janë këtu, edhe s'kom qef me boqit që me tila, se e tjesht opinione. Po plasë për infrastrukturën, a këtë edin ti ma mirë për mundësit edhe, ku ndjesh ma mira? Nëse e këshyrim tash, në Shqipnia e ka infrastrukturën shumë ma zhvillu me skenën, që me thonë, edhe pse na kena fillu me përparu në atë aspekt, po ka ma shumë sene që ndodhin për rreth artistave që ja lecojnë artistit, në një shumë ma i dignitet shumë kur del në skenë. Për diri sot e na, e kom një ndjenë që kjena matë fort në kontent, në përmbajtje, dhe me thonë, artistat e këtu të bojnë përmbajtje, dhe këto manina e na ndodhin farë bashkëdyzimi, ku artistat për këtu kanë shkoj kanë gjithë skenën Shqipni, dhe manet tash ja kanë njës me u, ja kanë njës me u fshi vija dhe së shpejti besoj që kam u bu njësaj. Pas 20-50 viteve, cila ke dëshirë me qenë trashëgimia ose legacia Shpat Dedes, për që ke dëshirë në folë dhe mu përmenë si artist? O, s'menaj që ashtë larkë, s'kom qef me menua shto, kështë... Për qëfar ke dëshirë mu përmenë? 16 vjetë, po... Nuk menoj anina, për në me kom, për qëka kom qef mu përmenë, kom qef... Qëka kom qef, mas 50 vjetëve është kur ingoj kongë që i kom bojqë tash, mos me cringe. Okej, mos me ndje shumë cikleta. Po me thonë, okej, mirë, pas në bërë edhin. Okej, koka, me i qëndru një farë sene që është një vërtet universalet pakten për një periud kërë një kom shkrujt. Edhe nëse e në kongë, për shemë, tash i drejt do kongë që i kom shkrujt para një 15 vjetë dhe që në herë mund më ndok pak naive, po në thelbe ka një farë, ju e mundu me qenë shumë i sinqertë dhe atëherë. Që tash kër i dëgjoj, më duken, tash si kisha shkrujt se janë tjetër njeri, po mu i me kuptu edhe nuk në vjena shtu odin. E kuptonë sensin e kohës dhe periudën kër është realizur? Nuk, po. Që të kësha pas qef? Mësë me marë mare pe i kongëve që i kom shrujt mësë 50 vjetë. Se prita si përgjigje, se jam shumë i sigur që nuk dhe të vje. Ka ndër një projekt të nësë ndër një këngë që e përshkruan shumë një Shpat Dedën si artist? Që e ke dhënë maksimumin tëndë? Po, në krejt më nëna me dhënë maksimumin, po si do mësë në albumin e tret, dërsta përshka këtë moshës dhe të përvojës, madhë gjatë muzik, jëmë shumë ma i përfatsum në atë album, se kam qenë shumë ma i involvum edhe në aranjmanet e kongëve, dhe më thonë, e kemi, jëmë bashkë producent me Dritronik që në atë album, po shumë instrumenteve tjera përpës gitarës i kom ra dhe vetë, që i ka qenë diçka që se kom bo në albumet e kalume. Në albumet e parë s'kom ditë fërtë, se jëmë kom shumë i ri, i kom pas kongë që i kom komponu, po në aranjmane nuk kom pas qaq vetë besim. Në albumet e dytë, kom fillu me pas vetë besim, po ma shumë jep shatë direksion. Për dire se në albumet e tretë, i kom shtirë dhe durët vetë. Që kjo është, më thonë, dalimi. Që ka më shumë nga Shpati? Po edhe tash, që kjo e fundi që jemi të e bo tash, që kjo muzikë në teater, do më thonë është diçka që më karonë me anë, e kom me ndu dhe ma ne normal, jo kom prezentu i din bashkëpunëtorve të ofërt, si do mos visarët dhe të morit, cilt e më gëzu shumë kur kanë vendosë me u bo bashkë, se me kërkon tjetër së me bo që do. Në visarë i vjen, nëse keni po me 4 instrumente është në skenë, këni është të mori në gitarë elektrike dhe ka laptopin, po mbi gjitha jemi shokë shumë dashtë, ata në vlazën me zveti, po me mu njihemi prej kur jena fëmi dhe është në farë kombinimi që kur më kanë vendosë, kur më kanë thonë po, jo më gëzu shumë, edhe procesi i kriimit ka qenë shumë i bukur. Po i kom dhonë shumë e thonë zërë edhe e kom ditë shumë qartë që kam të dashtë prej të stikë të një. A na i dhe është da me thonë sepse shoqëria në punë po përkëtet me një kimi tjarë zakonshme, kjo po prejtë edhe në skenë shpata? Mendojnë që shoqëria ka ndikuar që të ketë sukses? Dashnia. Dashnia? Definitivisht. Shumë ka rëndësi, sidomos muzikë. Ka te për shumë rëndësi. Nëse si e mirë me në njënë të muzikantave, une e një. Ka pasë rrasë t'ila? Normal, është kohë e gjatë që bëjë muzikë, s'ka shansa, më kohën gjithë perfekt. Por, duhet më mënu, mësë me pasë kur farër. Më dhënë, se është një sen që ti, kër jenë skenë, një pasyre, njerës të shojnë ty një skenë, që është tje e ti, ata kanë më kohën. Nëse ti e nervazë dhe ata pasyrojnë që e të jodhën ti. Kër ti e rehatë edhe je mi në skenë, atëhere keqë kom perfekt. Edhe këto e kom provun lëkur temën, kom pasë rrasë kër kom qenë nervazë në skenë. Edhe në repertuarin jetë, ndryshe është reagimi. Ka reflektu, po mendon? Po, energjia reflekt. Te këto koncerte, te kjo linë që përplasim, te kjo e fundit, për mundesh me pandesh dhe cila gjenerat kam një interes pak më shumë për muzikën të ndë? Mu që kam po më përqenë është që ka të lëfarë më shumë është. Ka prej njerëzë po besëjt një zetat, ma një ka njerëzë një ratës teme që po vinë me fëmi. Po, andar e pita sepse fotografia nga totali i koncertit, e shpikoj shumë mirë miksin e gjeneratave. Ka dhe njerëzë në 60-at, ka miks të madhë të njerëzëve,
që në fakt është fenomen që ka fillu me ndodhë në koncertet e funit që një 2-3 vjetë. Aha. Edhe po më vjen shumë mirë, nuk di që me thonë. Po, po qëfar dhe gjonë shpati? Jam ku shumë kurios të di nëse nuk është duke punuar. Cila është, dështa, kjo shia e muzikës të shpati, ta? Po, gjithë shka vëlla dëgjaj. I kom do bende kështu që i dëgjaj një kod gjatë, po manina munduna dhe kanjere, edhe pse jo që ashtë sa shapos qef, me gju dhe muzikë të re. Së po ti që akom qajmë të ngusht ashtë. I jëndo Tiny Desk koncerti që më përqenë shumë. Në regull. Shemëll është Jordan Rakej, një koncert shumë i mirë aty, që e ngoj. Manina një kojë këmë ngusht shumë edhe Mac Miller e ka një koncert. Okej. Më dhënë, shpesh në Tiny Desk e di që e ka një... Nuk është shumë për zhonë në Tiny Desk, për du të më ka një farloj artisti, du shme pot një nivel që me bu muzika aty. Shumë shpesh i shaj. E ma një bende ka të pjatë që nga. Po tek muzika Shqipe, tek muzika e vendit në playlistë në shpatit, bëjnë pjesë? I kom gu gjurë më shumë. Ko tash nuk është që pëngoj qatë shumë, me të regu drejtë, muzikë Shqipë. Më përqen shumë muzika jugët. Okej. E shoj shumë përqen muzikën e jugët, tërqetë mi qënë. Në regull. Bla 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 më përqen shumë. Okej. Bla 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 një ndërbendit më në qenë matë mirat. Në regull. Jazz, i kom miqë të ofër që bëjnë jazz, që janë gojë albumet, që shto. Po, kur është puna tek bashkëpunimi, a? Tek një fit në një këngje shumë me kriteret lartë, apo më duket? Nuk është puna të kriteri, nuk është puna të kriteri, është puna të, është fakt të kriteri, nuk kom qef, edhe në, e kom ndërtu një farë, e kom ndërtu vetë një mënyrë me shumë kujdes, edhe kur bëj bashkëpunim, kom qef. Amerikanë tojnë piki, a? Mësme ma tjetërsu, që ka bëjën e. Edhe, kom do është mas pari me ndërtu zonin tem si muzikant, identitetin tem, për para se me fillu me eksperimentu dhe me bo bashkëpunime ndryshme. Tash, veç e kom përfundu për mdo këtë atë misjan, bashkëpunimin e parë e kom me Joss Stone, fakt, që e kom album, që është bashkëpunimi parë. Ma nej, mas ati e kom një me Bimbimën edhe me Edona Vatocin. Okej. Edhe janë thjesht bashkëpunime që kanë do spontane. Kjo me Bimin është kanë këtë ndryshe për zhonit që unë e bëj, po e kom pas shkryt kongën edhe më vyke një reper, hip-hop. Edhe mesajë i kongës keq ashtu sociale dhe më do këshin fakt Bimi rrën mirë, edhe Ergeni dhe shë, dhëtë bashkë. Për Ergeni s'ke këtu, edhe pse i pëlqej nuk ke këtu smuti. Bimi me një herë e ka kopë, dhe me thonë edhe këna bo qatë projekt. Edhe ma ne me Edona Vatocin që atë kongë, me Edona në kom pas që gjithë me bo një kongë. Atë kongë e kom pas shkrujtë edhe thira me pyta për qenë mas pari. Po qëfar të qëjtë ty të Kedona është, përveç që është unike si personash, ka dhe një zëshë në bukura? Kedonën e kom shumë shoqit ofert, dashtun. Më pëlqen që është kur kënën e ka një fuqit hatashme edhe shumë e sinqert në energjin e vetë që e jep, shkon bashkë aty ku duhet me nëzerat energji. Kongët i ka shumë të mira që shkrum, edhe kom pas qef me pas një bashkëpunim me to, se unë menej që është një prej artisteve ma të veçanta. Okej. S'ken. Shpat, ka ndë një plan pas turnet? Si e kemi nduar këtë pjesë, apo endë është shumë e angazhuar këtë? Pas turnet, kom e shku me snowboardu sëtë moj. Veqa bjen borë. Okej, pak në borë. Veqa bjen borë, se po t'ka zoj, veqa tje kom e najtë, gjdo vikend, si në qeni më rezovis garantë. Okej, hobi më i madhë, po më duket. Nësës është muzika, është borë. Po, po, snowboardi edhe tash, po, snowboardin e kom number one. Gjanki, më nëshme thonë. Okej. Jem gjdo vikend më rezovis. Ma nej, jem të planifiku një koncert me qëtë format në Tiran, një salët e pak matë madhe, pak ma ambicioz, edhe me të kalëzu drejt, jo mi interesum që të format kudo që të mëj me shku në salët teatrit me bo, veç tash përdu me krynja në Kosovë, ma ne e mja njës me shqyrtirat, po adin ka qytete që së kom qenë, Shkupi, Gostivari, Kumanova, ma ne kanë Shkodër, Korç, Tiran, ku me ditë, ku të gjej bështetje dhe dëshirë për organizim, une kom me shku, se po kom qef shumë, bile dhe jashtë, të këshyrim. Të këshyrim që shpashkojmë, po jam e kom një format, e kom një sen që po funksionon, veç e kena testu, që në rëmë kanë qenë koncerti 5 që kena bo, di dyti turneot, po i 5 ti me këta, se kena bo dhe në vene tjera, dhe gjithë kone kena marë agimin e nje, që që duhet me vazhdu këta. Na bëtë, qefi, unë falendroj shumë që ishë në studio dhe të falendroj për kohën që gjete, diçka për fund, para se të përfundojmë? Jo, kur gjove që përdu mi uftu, Nesër, Hajderin Gjakov, mas Nesër Mitrovic. Penisim javën mira, nga e hëna, me Gjakovën, me koncert të shpatjetës. Super, ma ne i ushtri, kredit rren, edhe të premë të në gjithan,
Okay. Që që mirë pres, hajde ne kena me kalu shumë mirë. Nga cila orë, sepse mund kemë shumë... Krejtë në ora 8. Okay, nga ora 20 gjitha koncertet e shpatit janë. Jo që këshu një futbol. Botrori pak në ashtë. Jo që si këshu një futbol, hajde ne se keni më knash, po dhe jo që këshu një, mund me këshu një reprizë. Okay, falim dhe reqë shumë shumë.